Ma miq, hije po t'ka kalli me shal. Po, bërë, ne po, ka një shka gja mu mos mu ju, ne, që e kishtë të limi asanit në gjag, kur se kishtë heq. A i shtetë mërë me mërë? Se ty be, mu po në vyrë me shku ka, mos që shtu edhe në përples një në për. Po ty be shtrejte, po më limit mu hargjua për ta, se kuj ju një ka gja u vjetër u me. Ma dhaj me ku me punu ta dyrë, i kështë mërë. Re, bro, mos falte që me punu, mos me punu. Kallin në bob në stëpë e krejë, për sa ta pa dëgë të jeshme po të rënë mire. Me përnu mire, a veç thonë. Po veç, asë i kallin që e kishtë më të sytë e mi se kam po më të mire. E la kësë me të pizë mu shë me marë. Edhe zhegë me të me marë. A po, a? Val ha po, se kjo joni u jetë u kërë. Rë bre se nuk po dhëmë të parë e mos së fërë. Rë se bëllë mirë djali po fletë. Rë bre se të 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 Qa po flasë për bërtet? Ja, djali, kër e ka me vend, duhet me fletësua ta. Kër e ka me vend, po bravo, po nuk dërë, se me dita anë i thamë, po nuk po dinë kërë. Po, ma i dhjë, po dinë. Nasë po dinë. Po në kur sens, po dhjë, se po dinë. Ma se kena të tërë, këtë du me punu me kajtë, ma mirë lojem. Po, po nëni, bravo, po nëni, sot mëni. Me diqka duhet. Ty be, po më imë një ju mu hargjua se bërgjë, po mjetë një bletë kajtë. Nga këtë ljena duhet. Se ishi mirë, se kjo ju një ka gjo vjetër u. Po, me kome përnua ta gjithit e në ratu nejtë, vëllohi nësë përmëj vetën. Vëllohi pak po përnujnë, pak po përnëni. Qa, ditë e ratë se e bënë dhe nomen ti, qka përnujve ti? Po ti qa e të bo? Qa e të bo? Gjithit e në ratë. Ku ke përnë shkre vetën, e ke shemë. Ku shë bleu atë kolli, unë e kumë bleu. A, nomen i ke bo. Po bra bo, po. A çaj, jap një porë bob, po kosë me bletën dhe blim. Se nuk do të dalë për jashtë rritë. Ka dush, nuk do të ju dap. Pas marr, ka përshan. Do të me përnuar një dhe sa të është. Po, prapër, më nërë nërë sytë e jeshtë të gjithë, se nuk është i posë kërë, asë kërë, asë. Jo, da, asë denë, se kjo i ri e... Edhe ta i ri pa pravushëme, ti e pak maj pravushëm pe i këtyne. Po, që është e është, bo, po nuk palon të apeshe, po ndërinë mua betë nuk lonë që është e vjetë, dikush e diska nuk... Mund është lejlatë një mua betë me bukur. Unë kam qef djelë të flasën e kur mënuhën diska për gjallëni, nuk mënuhin ato seneve. Do të me punu me dhon pak shpis ma shumë. Me dhon hak, me dhon fuqi. More mirë është ashtë. Me përnu e tomë. Se ty be përmërimi se po ta qemi i bletë kalli, po se Kjala. Maraku mu ka bënë ta. Bleje, bo, shlije, po t'kallëzëj. E Allah falim nërë se kam njetë me bo pazar belli. Tërë di që nga s'ta prishëm. Thank you.
Vet du vad du drog? Ett ska någon med mig här nu på antalet en gråta. Emma razzat. Baba sen nu ofta hets. Någon parkade en gråta han fick en god midjan där den tjaum sig tatt död. Emma idag. Malka parti. Per baba. Emma har sett. Tänk sig på oss till vlad i möten. Vi ska packa vörat. A jemi në burë, që shi e? Mirë, te, që a kje punë? Mirë jemi, krejt, për këta është dhëti, po mirë. Te, që shi e, ta moshko e? Qa pa punën e, qa pa bënë e? Malo, a që është dë një lakë. Jo mizë dhe të te pak. Hajde, hajde, kështë. Se të një e shola është, hajde. O, mirë shumë. Që a tjetë Mustafa i Hasanit Lupqit. Po, Lupqit pashtë, po. Po, në kuftë haj shola është dhe kësmete. Pa, për djeltë mi, për Tahirina? Vëllohi, jo dhe ndonë për Aslanin. Për jo, mërë së është Aslanin rënë, ta hiri, kam djelë tjerë. I dje rënë ja të jam, o njerë për shkej me rënë. Unë e di që ti e djelë, po nështë ma me rënë është mi rahatua. Jo, vëllohi, nuk kam me rënë. Se është ja. Pa në unë e jo, po është, ashtë i dje rënë e latije, unë e sërdimi, do pe i djelë, po kur ti dje rënë. Sa e zolë, mi rahatua ti është rënë, dhe unë se di sa është e vërtet ku mirë dhe fjallë për njerë që pa dhejshë me lanë dhe pa hisë atë vardjali. Qka të në katunit? Po si ngejnë e fjallë të katunit? Se onë ato e kom e lato të gjohë për te me kom, po si ngejnë ato sene? Ti mos mu i dhe mua të shka po fjallë i ku mirë fjallë për njerë. Po jo, për burës për njerë, po s'pojnë në këtë fjallë, se onë e zdimi do ato pe i djele, po kur ti vjerani, se se veti katunin. Po jo, mëra burë, jo. Në për Aslanin që më thua kësha... Jo, jo, më shka për Tahirin po, a për Aslanin jo. Rahman që është bëshone, të atë jetin për dhejke milion edhe për martu edhe për hisë. Po jo, mëra se si atë ashtë për kush u metë më mësu mua, po hajtë. Në klonët mirë aty. Po hajtë, bre burë, lajtë. Mormoni me u pojnot, boba jem.
i gjalla për pikëve dyje. Po bërë mollë me ju po dyve. E më i lo. Ku pas janë bovë gjithë me thpo që shekonë. Aja konë si mi gjazet një malë i zëti. Unë e vetën, asë po ka vëllo, asë po ka bëtën. E mërë e zëtë, shpërblej me gjenet, dytë, edhe ujku me i të dhe, me juve. E nëmë. E më i nëmë. Ku ma bëjshë e djali jem, ka që ka ishë fjallë të mira, bë pun të mira, pun në. E, ke dyje, e ka ka, kur gjë, se dje, nesër si. E më në bëmë, me dy ti ku më ke lëmë. Bidja më bërtet, djetë e misë më bërtasin, da da qamaj për më dëpës. Unë s'pa kam ku me nejtë, aj pse këtë, pse unë e këtë, që punë, veç unë t'u punuë. Bidja më përkatën për livdojnë, a vëlla muë për më hika pak unë hakë për bidja si baba dhëtë me dëruë veç. E, më rëzët, isha ola për pikëm gjenet. Për shkaj. Ma që pa bëna të vëzëna veti, zonë. Të vërët. Që ke të po kjo? Të vërët. Që ke vënaj të vërët? A dekën zdo t'ja ka gjonë. Në shpi në rëbë kemi. Fkisha me najtu, hajde me mu, për isëm për shpia. Më të shumë të orë kjo, të i rije të marë të dekën në kanon të. Pa më mërzite, sa te kjesh mizën, truet do të ty mizë atë donë shumë. E di, vëllë, dhe në mizë po... Vëllës tani e punë me djelë të mije, më së gjoj të vërët më ka shkanë, se s'bërë më shku të vërët. A konë bo baj malë të shumë e të nësitë? Pa ty baj me vjetë të konë për para, me e vështë si njëjtë në konë kështu. Pa kemë posë dalim në në po. E me vjetë të konë para me. Qa posë në fornë në sërë ati, po s'kapë. Që kë krevet ka gjaj but, po t'kallëzaj, po më posha trupit i qysh, tau. Ja, pa, pa, t'i jesë, pos, mu më lesë në gjerëpërshet e vete hypë nadë. O, ma flatë dhe kje t'i pashuji. Të jetë, dhe me jetë ruë. Po, kallëzëm ti, e ke pos lovë në hitë, se cëmë po? Lovë me sabar shkuar, dollë të lëbë, zi, me të pënuaj, me dru, me këtaj për kërë punë. Po, loj. Ti bëna gjinave qëtë për kërë gjina për tinaj. O, po, më dhimë atë fartë, më të dhimë që unë mëj, që ka më të bohë? Jela, me një mund duhet, po duhet edhe të pak, je vesh me nejtë. Shkati, atë e po më kallëza, do të nëjë, a? Por i maj madhe, më duhet me më gotë i mërë. Që maj madhe, leje mërë maj madhe, maj vegëll, s'ko këtë. Baba mu më ka thonë të pas rrë që është nërë në mësafirë, si kur me punën e. Në të rëvesë këtë njëtë me hojnë a bëkë, je vesh që pa hojnë, nuk më dhëmë tonë asë me punu e, asë me hongërë. Dikush duhet me hongërë e me nejtë, dikush me punu e s'ko këtë. E drejtë nuk ka vesh. Që e drejtë nuk ka. Haj, drejtësi si e me mojti. Mi qke, qke kodë, a dhe në pëtak. Por tjena dhe malë natje. Pa s'ke mi mujtë një mojtë se shtirë vinë djetë. Me që kje t'i kemë të mëje, me kje i këna në djetë. Pa jetë ty me pak popur në një. Pa mi gjënë që pa mëri në kratë e mija të djetë, duhet për fjajnë. Haj qka rahëto i kje të atë, se një grashtë e këshin qonë, se popushoj, popushoj pak. Se vëllaj pak popur në një. A me që na? Hajt, hajt, kur të mune që ashtu, i di unë e kush. A u lodhe t'i djere? U
vallahi ka pak. Çaban. E ke pas nare? Po, po të vodhë, a zëna bete, hu, qa peqat u i të shkajta ohri. I bërti ta pak. Qa koha, qa s'koha, qa? Mos t'jena të hinë hak. Për s'ka? Me këtë jetim, djemë të tonë ratë. Hajde se i djemë e punë të qëla mërë, bërë një ato sene. U qëse boba. Hajde, odo, të një, hajde jashtë. Dili. Gjallit e ka kërshpinjës. Pa po sen dy janë. Musa padrët, shna të ranej. Nërba dhe shumë bërë. Trojnë unë. Qa kërë boba la ile, shna të ranej të nga peskit. Qëshma qa ka, gjithë ditë e flajtë unë jo. E jetimi të ponua, këtë ka një punë, mire ka babaj. Hajde, mire ka babaj unë. Gjithë ditë e ratë, djemë bura. Hajde ta herë, unë gjëmë gjithë e po që e ti dhe një ka po për shaharin të mësë. Një hajnë të ka po për ti dhe në ka për u zbëllo jam. Po në në slani, po në slani, po në të është. Me baba ke nervës sa mund të në bërtiti. O, le, baba, po, s'kem qa me baba lojë se s'moj për nej. Edhe, dohëllë pra burë me ruajt vetën se kje më martu e te, o nës, të të me ruajt që në jetën. Je, po, po, veç, e a slani që nga jetë e maj, kur s'po nalët. Qa gjena, hajtë bëse se në ty bëne gjithë, umësua i hije, ka është ajsë. Po që rrana është të poshej, po lejat punë Allah hile, sës. Qa që është për negatë, po lojë për në të ure. Po të kalë zëj. Një për në të ure balë veç. Ka herë për mëllimët kështë kretë edhe mua, po ty bënë këmë qaj bëj. Me dhe është maj rritë, të në mësë dërë në hanë të hakët në qenë. Po në të dhimë bra burë, shka në maj, ty bënë këmë qka me bos. Moj për nejtë, lejat punë Allah hile. Pa ma që është në bërti ti? Vaj, me shqy me drejtë e ka. Lemur e baba, për nona i shtranua të e pesë në bëjke? Sa pëllimët, për taj ma shumë se na? Pëllimët a sonja, a jetim. Qaj dhimët, ty i pëllimët, për të pëllimët, s'kam qaj bëjtë. Se pak ma ndjesht moj... den, kur të mërziten. Jo, ma s'pat kur far mërzit, aty për baba e ka shti. Për nana slonja, i stira pun, ty, qa bëne që s'pënë, hajtë, s'ka bëne? Jo, veç. Gjënave qaj me përnu vëllo, gjënave me do. E kam prish puna këna? Shepoosh, Allah e qa është të bu me këta farë drejsh, këhër njëri, kërka hecë. Në që a thla një erë? A i një lëdhë. Thla në bujte. A i një lëdhë. Qa i lëdhë va dëgë, në qaj me të bune? Jam ka dhonë zëtë i vetë se fa pa bëni. Sa i e diçka këna? O në ratë e gjonë, shkën malë këtë punët. Edhe jela dhasht... Qakja, qakja farë drunin. Qysh qakja zgira me nërës. E me nërës a ahërin ato të grazhë në kështë shkijet. Kësh me nërës to? Pa të edhe vlajët. Që një me me nërës. Ua, pa jetë. Mosëm shte mu qua se vëllohet ta nërës që taj shpinës. Jo, ja, jem jetim, asë kam baba, asë kam nënë ka baje ki, vëllohet. Mëra, hup! Hup! Plisi! Që plisi? Pisi një herë. Ajda, shme shpirtonin. Kështë të nejt u knasher. Vafran, pres. Qa punë e ati? Pa i ty vëzboni, kësa s'ta hiri që shkaj hece më lëshej venë, që ty... O atë bojnë qka dërë më se pa pëshej ty, bënë një më ka mërzit nga për kërgjë. O, zgatë e zëtë. Qa ti ju të njeri? Qa e rëkat? Hajde për mështë, mështë nejmë, mështë fanë. Për jo për te djemë ve, për për te të aslanit e... Qështë mështë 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 përpunoj sen dhejat, së dita. E, që të mjerë e ki, sa aslan ju me të punuhe, këta kur gjës prejkon. Elaj, hajla, zetë, elaj, këta, dhe shka pështel përna shka puna, shkaj, balë së zë dhe një kur gjë.
Edhe ati njeri bërtit të e, bërtit e me dënëve mi qitë. Unë e vetë në këtu, unë e më zotë shpije këtu. Pe dhjo ti njeri që i e zotë shpije këtu. Krejtë kujshia po të ninë, të bërtit. Po ku mos me një që rrinë gjëllitë në ratë, ka kërë shpinë, saj pak diska këta hecë. Po. Balë mësë më kene ljohë me këto sene. Pështelë për nashka puna. Unë po dalë pira atoj që aty do pula, do gjo. O, Aslan, pa e ljohë, bro. O, Allah, hëllën s'ma ta ije. A je mija, s'ku shia. Mija, që shia ti? A për ljohë është? O, Allah, s'ma ta ije. Që shia ti? Na, mija. Familja vetë? Mija, ti që a kje punët? O, Allah, mija. Pa, vesh ti, bre, bas, po do të me dollë, mala. Pa, e ty be, jo, je tonë fa për mënë, ku jenë ata? Vesh mërana për rina? Jo, je, dha për ka pak veç. O, Allah, bre, bas, më ne ku me të uqe, pak zlomin të të bo. Ti kanë shuhe, kretë sene ty në qafë. Ty be, qa me bo. Dohet më tuta të vej Allahet se jetimin miranua ka shumë ashtë Allahin, gjëna. Allahin, jetimi ka manet modhe veç, shodha zëti është i madhë. Sobër, sobër botët, se bohët mirë. Ku që ty ma jek modhën e bobës, edhe pse ku njëftë bobën, e zëti të. Për nona dhe ke u konu shtorë me to. Po, po. E... Unë e për pas ku menue, një mike këmi ka, këgja shumë dëzhoj ka. Ka në ujë për një punëtorë. Aha. Që dërë me shku me punu o taj, me marrë një rogë pak diqka, edhe mi vik pak ty në farë përgjësive të te, për ta që i kje. Ja, ne kë migjen, së në lau migjen me aktu shpinën. Po, e ti migjen më se le, po, të filloj pak punë të tua, se unë e kom vetua që vëllohaj migja për kalonë mas dore këtë. A, e ditë në rivas, Shaban? Në nërë për këtë punë, unë e kësaj djem. Në lojnë, Shaban, zëtë një mërë. Maj ma që me nërëva, miqë. Po, se djerë të më koni flasit t'i peneran. Pa i dilë, tuku me fëllë që t'i në rotën e. Hajtë, mërë, të gjëna bje t'i zonave. Në të bërë, pa të ahi t'lashin me të. Maj me dhe që dojme më bëngë. Zëti më të hak një uve. A, veç më të dofë, sa. Qyqë. Qa? Qa patë mërë kjo? Në po më Aslan, në Aslan! Jo, që ty i ve kjo së kërka hec. Ka i të shkuen? Qa kom bërë? Zërë të një t'ka shkaj. Allo, e di qka kjo djollës. Ma thonë që ne shka dikosh që që bërë. Në bërë? Që një mëjtë? Pra, baba, mujte. Mujte, së s'po përnë në sa, që baba me dru. Në malë pra, për dikush dhe të me i bukë do. Hajde, bo, po shapa, hajde. Qarë me përshu, s'po përnë në sa. U, hajde, s'po t'i gjithë. Edhe, aslori, milë nëjë, këza shumë. O, që ashtu hajla zite, edhe aje është për përnë në sa. A ti për i do këtë që për përnë marë shumë se ju. Jo, bra, s'po në marë shumë. Kur që kemë, mësafere ata mësafirë dojnë punë, dhe punë me i posë punë mirë, me i posë ordën, me i posë sanët, jo gjëllë vidë ka kërëshpizë rëne. Jo, ba, na po përnëjnë, bo, po e ke hajla zitë vetë pak ato pak për i dëkët ku me di që ka vejët, ja si po përnë ma shumëse. Po që ashtë të një krajë, sa është jetim pak. Në dhe është me e lije, që nga. Nërë sysë që ashtë të për e thëmë se dhëtë mja moj pak onë, ose jetim është jetim. Po ju do të më punu ma te për shumë. Po më imo të dhe mua, bol po qa me i bu, bol po punu e vetë, ty bërë në di që me i bu. Pash pak në rëz, po të mjallë shumë, pak ku të jetimi, do me shyshëm e tanë. Unë njëhe njerëzët shumë, e ke mu dhe me zo, ju do të më punu shumë, do të më mëneru shumë, e pe onë me druje dhe pe mali, ju ra, unë në këtë. Kësë o mërë bol, kur posh me dru, nuk e posh të iku, nuk e di atë e njëka. A do të më punu të kush, dy po i ty besa ke buke që se vaj lazit të je për bilet. Po i jetime, do të mjekë qyrë pak. Njërë, njërë, lojem të gjinashtë. Duhet nërësys, po me thonë se duhet më kujtë. Në në gjonaj se janë si dijet. Qashtë të se zotë është madhë. është ndorë të urna. Pak, vaj lazit pak, pak, pesha pak. Pe man një farë. E jetë anaqë ashtu të bërtit edhe mu e se 2-3 herës ashtu. Q
shka bot, shka po në shka të gjore, që të shkrate, pak se më bërë që kjo ujë dhe sonë, një akon buhazë, një akon në të në shrobë. Njëra bishka së bërë në marak për atë farë, vë djetë i ka shkoj, a bishka... Në aldi ka bobe, fej shohën... Gjëna petina shkoj në rason pak për to, hajtë dëndë desa tje kësur ka shkoj, se kesh ka jetë. Pa bre, tu i kshkoj diçka, thashtë, mos e ke rëja vëllohin. Mere me vetë edhe hajtë. Po, po, që po shkoj. Që të gjove që të se kesh që poshtë të varsene shtë të ngatë. Zotit Hamet vjetin ndorë, aj vla më halon zërë është musil me tonë, se me jetim është kësha punë e madhe, po ishalla Zotit në drejtën rrugë drejtë se me jetim njëri hirgjuna po vëllohim shtirë gjalli kësha i halazit punë të orë është kësha mirë i halazit pak po Mira vallohi. Po të po hajmë funda. Që të gjuhësin mira vallohi. Po fal mira. Da da çom. Mi ja kum tonu kësht. Kesh ato nuk e fyle mat shabonin. Da lofi bësh bën laf e mbërtiti mua. Unë më ikë në shtëpi e kët. Jo që djali jam gat. Gati unë dushëm. Edhe ai më kat pak. Ufjak. Në kote rëgjone që në jalë që e udhen se edha jetë po në pote në më rejë mua Batmir në edha shme në zgjilën a i mësh më nësh vësh këta hi se këtu më rejë dhe zëti është i madhë që rrugë më pak se që a jetë po në muhe zëti të kona në jetën e madhë a gjerë janë Batmir Po hinë në gjina me këtë jetim shumë. Po që me vone? Inshallah më është një men. Ka kjetë jo lemë sot? Ty be bob kesh dhejtë të shorra, i këqyshon këta djelë të fejëse s'ka prej në rosa, pak që aty e hera për shpi. Për në ishën na? Për në ishën ty be. A ju vesh pasilë në sot dita? Ti bëm po di bëbop sa më më. Nash, nash, se ko më martu e kur të martu e ne kini me përnu me fart bile. Paj, ty bë dhe rani u kom. Ma mirë u kom ma herët një një spun se dikur a vën. Paj, për ujë nash në jetën bëbop. Ane, ane bëbop, ane rune, rune. Se bëbop për nëjë, no? Rune, rune. E bëbop me të vejet. Hajde. E ke pos bëbop me metin vlo. Po, djene, pa pse, pse pa vet? Valohi nuk e ti bëbop esh. Që kjo aslame diqysh, si mos me kone jo një sytë për mome nga bërë për peshe. Jetë, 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 s'ban ashtu me fojnë atjallë se kjo jo një ashtë edhe ashtë jetime, nuk do me fojnë ashtu. Pse po fletë ashtu, pse ka i e men ashtu. Jetim zhesh diqka s'pa mëj me bojnë, nuk po dërëdhë. Jo, djali, jam, jes, s'ashtu ashtu. Se djali i ri e djali mirë ashtu, këtë ka shku një ku. Përruna e du. Jo. Se ka për bërë me të nga bërtit, mua slanët e, një shka së është mirë. Se? I për në shëbi, në rëva së është bëllë. Ma si për më dhimë dhe thona i misë është jetërëm. Këtë punona e dinë mirë. Po, së kam qa mi bo. Baba i të zëtë shlije. A i e dinë qa me bo. Në nënë e ti mi kom në atë mollë. Po e dinë nëna këtë punë të mirë, kom e ditë zëti që në banë. Në spihina në hakë, zëtë është Po, po, babajt,
është zotë shpije. A je dhe? Qa me vonën ajo te? E ti me flak nga një mujë do këtë ranë. Po, po. Qa me va? Baba jëtë. E din ma mirë. A i është zotë shpije. Pa shkërën e fetë pak, të shkërën që përthojnë. Ani. Të u da. Shkërën. E lëdo baba, po përën rënë? Ja, fatë, ja. Jo njiva që këtë fërë praslonë në shka. Sa të jesh në përdyrë përën të ngua? Qa të thënë? Jo njiva të fërë keqë për tëse. S'kem të fërë kur që paka. Qa kem të thënë? Në kërnjakon me aslonë në Gjambi, të hërë gjamoj këtë dërës. Në thënë ke me posë një jetë më shpeve shpeve me ajnë mua bë një së vo. Shumë kombra për shtehu në të gjithë kom përmën Po që lehoj që lajle? A, dhe apsa ne di ato sen, ato s'ka, që shtë di unë ato punë që do të përjetim. Po përvesh me hinë akre gjënave, lo, janë anë nëse? Po si e hinë akre, dhe do të me një mobile, jo, mas pari do të ma shumë më interesua, se laj, jek gjëna. S'ka në me më në kaldu kënë kërë, se e di unë e këto. A, i nate si a kim kërgjë, edhe na përpënujem. Po përvesh duhet, a i ma shumë, ma se është e thirë, ma me vaj më buzë. Ma shumë, ma pak të kanarë në kona, nuk më në me ditë. Sa është? Tom po më nëvëm nuk im që kam i bon. Po t'ja lem që ashtu është. Aslan, a e lu? Mish. Aspataje. A kje gote? Edhe që të dhëtë me prej, se dhëtë me marrë të një tirat malë, se di me që dru dënë. A veç që ne miqë me shkun malë, me ato të gjaunë. Se pjesën tonë e kryje, djelë të përpunojnë edhe ta, pse? Ja, valoj, kur gjësën të përpunojnë. Jo, ja, përpunojnë, përpunojnë. Që taj me shkun një të ratjen. Se unë e më përta, se aty në përpunojnë, po këpi, këtyre punën të. Na u me ne bërë të përpunojnë. Që të shkurtoj edhe ato? Qakitja, Lian? Për që është qakitja da qomë? Kënë shëtë më bërtit? Bërtit migja, bërtit djelt, buk me unë më hongër, sëmë me më hongër që është dhëtë. E bënë zotë i mirë, Djalin, e bënë zotë i mirë. Po, po, e bënë mirë veç. Valla, e kështë zbënë. Ti më së mërzit, e bënë zotë i mirë. Më së mërzit ti. A u lëdhe migjë? Valla, e pak. Qa vota? Qa vota? Qa kje dhe shka se si e mirë? Pa mi shton të bërtit, bërtit të bërtit këta. Me shme hu përkejt, valla. Që të drukët e nërkët bëjtës që që këtë të nejë që atë me e dy kili mirë hatuë? E jo? Që pa përpërëm së të përmund të ashtë? Jo, da së përbën e sem për unë e vetë së përbën e. Me së më kili është njëve. Jo, da veç... Shëllë e gërën djallën ti e maj vogli. Ja, ja, kjo po punon. Nuk e përpara si përpara, kalçur, nuk e përpara. Po janë këtu më poshtë për pjesë, për shohë. Ja, ja. Djali po punon sa dy këta. Po ku të gajtën ta djalë krejtse. Haj djali, më së mërzit ti. Po ti punon vetë para sa kohë është posible, nuk e thonë çish po mendon ti. Nuk po sillet, po punon sa po munat. Po po vetë çfarë. Jo në tonë, ajo të punu sa punat. Haj ti grua, bën bukën se ti thera jetën do të vjen. Se sështë kja punë për juve, hajtë se më lëmë kini lëdhë me këto sene. Ta shëtiri. Hashka këthe bukën.
jemi mërzet shumë diçka. Shkojmë punë që është dojë. Dhe na i djarë, na i ka përtil senet shumë. Se mi ka punë që i fa. Se janë nisi dikur se ka punu për para, për dikur së punoj, ke e që lëshaj. Edhe të parë që i bezë si kërkënës nuk e vetë ke shumë, ma shumë e janë ke qyllë të i ke vetë. Po, edhe mu nuk e vetë ke. Së di që a bojmë, që është ashtë dhe të vjenë edhe a jetit. Si të bëmë, po, mirë kërë me thonë, me reqonë të në shka. Vëllohi. Se kërën e furën s'ka ngu heqë. Në qatë me nëmë kesha dhe u, po vjenë zërë, po... Se fe shka ke me hollë, me ka thonë, bëj ke lavë. Ti të kërkën nuk e nga ike. Da i ke venin edhe mua më mazonë, që ashtu më bëjke kundeshtet. Se përde këmë doshtë, në fillem e deli dhe i vërën, përse jetem me mukallim, për ndikur ke dujë razijës nga ike heq. Jo, jo, pa kohën e funit e murë një farë, kryhën naldi që shumë. Që ashtu nga bëmë, Allah? Zarë pa vjen balë, pa ty, bes, s'pa di. S'pa di, Allah, e që shmjallu. Kalla se ki jasë bo pa. O lota bo. Ja, ja, hajde. Hey, hajde. Ty be për aslonin e kemi fare. Pështjeli dhe për ta, ne ka pështjel fun. Qa ashtë, hajli gëft? Nuk pa nga në kohën e funit, si ku kur dhe ndjali me dal pe i këtu ujte, me limit jemi dhe den, dhe si, ka marrë që është një den, dhe të shkanë. Të kom kalëzuhën e mëte, të kom thonë për ta pas së më gëjshë. Shumë, dikur edhe me katon janë njësi pa flete me pali e ndemë, pa. Mëllohë edhe ne kom një dalohë, për me thonë dhe isha din qeve që jeti me pështim për to, dhe qka pinjët fjose kom një. Qe keni menë një, se të nuk keni sa të në të rritu një një, qka me bo? Më ty be dijo në qa me bo, të kisha thonë, pe për zonëm kejt dhe të hikët për i shpje kejt. Edhe ashtë të kështu, ne jes të amas, ne jes të martë të uhet, i rritën fëmija, ne me rrisën, në e kështu s'pa kohë që dërën, lejë më kërë martëhet e të buën fëmija, se ne? Pa kërë mirë me shku me njerë, me marë shonëzën e me shku për i thujtë. Hajde, ole, e përshka thujtë me njerë të hjekë, që të tëtë. U që a prabo, me njerë përshkej për thire, e dhe të hjekët se në ka lidhë vëllohës, në ka kohë që dërën, asë. Në shërë sa ma e të në vjenë. Sko si të Së më gaj ke heç dikur, heç. Ja, ja ke zebole më nuk, për ta për bati hova. Njafshin njerëzit, këna e përtu në punë të shë. Falë ma të, falë ma të. Zarë për vje sa duar, se jeti ime e jetem, po kë ty bes për ka që e nërë. Vete me rrugën e vetë, si që me botë ashtë. Ma se s'ka në guë. Hajli kuftë. Ja le mos e mërë qësë aslan, po baba më qëj, ha dhe të mërë të jeshtë qa kohë dhe qka ka ku dërën. Ku me shku? Dhe në shpijet, ku duhe shka, ishe në ty fërët se aj baba është ka zanëzohë, plesë në orë, të do dollë të fëlla, nej, nej, ka hamës. Në ku fëlla, në qa fëlla? Te dhe me kanë ke fëlla i ka nije, kryesyre ka lëzuhi kodi, kush? Je se në s'kum një, po në ka pili halkut nuk kem. E, Allah, nuk ishtë du me fëll, ke fëll, u idhlu në ty shumë, te mu bo. A dhe shka ku dërës, po du me po me syrës. Me morë hisën tem, se në malë shka une, gjonrat e une, në mullë dhi une, me shku në hënë me morë hash une. Nuk i vlerësat i këtë e sene, baba dhe ma mirë, kush ka po në tek. Jo, Allah, baba për ka bëjka shumë. Pse pa muj ka me ikë një jetim për i shpije, pse kam në ndër e baba me më përzonë shumë keqe të bo. Allah, nuk është të bo keqë bo, po edhe vetje që u pesh, pak. Jo, Allah, dhije që në të kuposi vlo tyje, ta hirine, në vlasdis kam, babi ju. Me gojje të fëllë shumë. O, jo, je, nuk pa, kam qka më dhove jetë në qofë e pas, qka duhe, shka. Kini me morë hisën tem për që fëtë me t'ja, rabbe. E, nuk e dijen atë problem, jo, shka bënë ti, baba ka thonë që shtu e... Ku për shkone, që për bo? Nuk dijen e ku shkën, dhe e shë problem yti. Shka ku duhe, sh? Kesh, kesh, me përzon të jetë për shpije, shumë kesh, bëlla. Nuk kam qka më të bo. E dhe vëtëm, ti ki dibe, ku për shkone, që për bo?
Valo, nuk diju nëse më të bo. Shka ka duesh, ve sjela në të kalzua, problemi jam është që kërë. Te nuk e di ka shka, nësë ka banë, që është duesh banë. Allah, kësë më banë. Valo, nuk e diju në baba. Pa ta hisë mene, i pak hisë ljem në mua. Në është për hisë një të përson. Je për hisë, valla, se për të lëse. Baba. Ajo duhet të shkojmë. Ajo, se e zi, ajo çe. Unë vetë di më kallzu, shkoj më ne. Zoti, Zoti e mort hak, se Allah Zoti është i madh veç. Allah Zoti po bëj çon. Ka ka ku duhet, ku duhet vonë. Me bjek për shpisë të 24 vjetë të bodhë, në më lepë që të me më përzonë. Dhe që vërë të pas ka dy janë i ligë a hretën. Aslan, që kje që bë? Për sa dhe bica për shpije. Qysh? Për sa dhe për shpije bica. U, qa pas ka baj. U, i plashe syt. I plashe syt. U, plak, ajo rakat. U, në përshkaj, ma për halam. Qër djali e mga, shkotit të dajtë, tu rrinja dy ditë se i bjen për shmanit e. I bjen për shmanit e. Jela mozdo me. E gjela pet. Në da qom, ma për halam të. Edhe ma e atkin e nos, e ma i kujtim për to. Djali e më t'i këthej e shapet. Jela ma ja. Shkotit dajtë një dy ditë atkin për të hefi, se ajo plak. Jela, për që ma për mi qa këto, se kësha besu kër. Apo, ditën e mirë. Ditën e mirë. Djali e më, për zdo gjo ma, hajde këtu ta që ty dada ka një buknore ta jep. Po t'i vjen apet, shkotit dajtë një dy ditë. Jela ma zirë. E Ramon t'plaqe syt, një jetimi qite jasht, edhe zotin t'i më Ramon, një jetimi ngrat. A jetë, a jetë, a? Po, t'u po gati, është mirë si herë, po. Që ka mi bo? Vete kalim, që është. Po, që? Që i kryo shumë, e? Që? Që dhe kry bo? Do të menguaj në fakt, veç. Që po shkën? Vaj miq, me thonë miq po m'pjen rënd, se miqa se për zel lipin. Me që rahme zeqiri në përshkej, ullo për talqej. E njërë sa jem, unë fytu me të treve. Kur hajnë më se apokshë, sa mbot e mua. Shkaj. Bob, që kje? S'po hanë buk? Ku me hangër buk? Kje e përzoni djallin për shpije? Hajt, bre se punë në madhe t'ybe nuk është t'is gollë. Ate nëse nuk u bënë nëme. A i vabë nuk është. Jo, a i se të nuk ka posë. A shë po? Jo, bënë nëme se është jetim. Na vratë zote. Ate nëse nuk u bënë nëme që shkuen. Sa nuk ka posë i se këto? Kush nuk ka posë i se? Aslani. Aslani e ka posë babën këtë shpi? Ju se në gjeni, e ka pas nanën, pa atat ngratit di që në shkun, e lan djalin jetim, a djali që të e ka hisem. Jeni të hinë gjinamat jetim shumë, ku me dit ku ka shku jetim i shkret. Po Bob, a i thane. Bob, Bob, Bob. Nuk jemi e dinam dhe shka kryet më qa, myti kryet, shka shumë myti kryet. Qa goti njëri? I një hingjina me jetimin, ku me ditë ku është. Lebe mu, lebe mu. Baba e mirë? Jo, as pak ja. Që bërë a dojtë aje? Të malë e bërë dhe kujë.
Po me pje pa kujna shtatë fillë. Bob! Në për një të shka. Në rrgo që të njës. Qo, në mam të të qesëm kërë. Boba e mirë. Po si ka me të vëzë në Nuk është mirë të shka, Boba. Shtë e shtyrë të. Boba e mirë. Jo, Allah e si a fija. Qpejt një qebë, të herë. Që në me, me. Të mbëjnë. Mbëjnë. Qo ti njeri qo se ti njeri fort? Qo? Ja, Boba e mirë. Ja, Allah si a mirë, hese, ja. Në që e pa shofi. Qka e Boba? Jo, dhe ama ja. Qo ti njeri qo se ti njeri fort? Koj ti grua. Qaj djel të lipin Aslani, se Aslani du me pas nga të veti. Po, që tash. Aran ka ka kje punë. Apo, del me lip Aslani. Po shkaj që po shkaj dhe për disna. A, që po shkaj edhe në no. Shkaj edhe ti. Quti njëri, që se ti e i fort. Se shkun djetë me marë Aslanin. Shumë aran ka ka. Jeti i mirë me lu, bre. Amanet, për të anë jetimin me dasht e me lon hisë e me këqyre, se ranë ka ka shumë ranë. E, mërti njeri, shqyqyr që mu shëmen, e pia dish jetimit. Vala e mu shëmen. Kur? Kur o bok je punë. Shqyqyr se i fort, e? E, rëndjel të qa bok. Po që dulen. Me lip Aslanin. Pa del kësërë që po të ardhë në ja. Po, Sa kërde që bua? Moj po vjene kejtë për shamave, po bërë ka qitë për shpia thome. Po, kësë pas ka bua. Valla, e pas ka bua. O, kje pas ka bua. Pako gëtë veç, i dherë kele në rrasë veç. Po, po që shabat, jena për gucë, në ka qitë bua me lipë në slonën e në pëkim kërë për shëgote të i rrëmë. Slonën fëmë të atunë e poshtë të honë, të është atje. Po po vjetë dhe në me jume, po vjetë dhe Aslan! Qa bata shal? Ka që me mnjekë mua? Hajde se ty kem të t'lyp. Ku? Aslan, ty jem të t'lyp pej sa boj. Për qa? Jena orë me t'mor me t'qu të shpia. Që në shpi? Aslan të shpia, lej hajgore t'hajde ja, sa t'lyp të rruhe. Po të rruhe në që shtë ku vdaj për malje, për ullë, ku ku mujt, natën këni person. Për hatër tam do t'mu këthy në shpi. Ja. Aja shpi ka Rahmoni është veç me frym. Allah, kur më përzoni në qefke. Ka gabue. Më kone rëva sa gabue. Më këthyjo për hatër tem. Më këthyjo për hatër tem. Ne më shërësytë dhe më këthyjo. Ja. Veç që kine më mëzaj e bose, migja mirë është. Migja është veç me frym. Bo, shumë smutë, Aslan. Do të morë gjësysh, për në me valohet do të morë gjësysh. Na jem të plypej sa bojë. A për shëllë rotë të erë. Hajde, kina gabue, më në falë. Hajde.
Allah që sa mi gjasë mute, po me në unë atë që me i me shku. O ti njeri, djemë t'i shën t'u ardhë. Ko ka ftuf kë... ko ka t'u shkue. Ko ka t'u shku, ko ka ftuf krejt. Jemë o ti njeri, bëma halal. Po i fort jeti. Keq bane me jetimin që e për zane po, ishala Zotit a fal. Banoj forte ti njëre, qu? Qu se si jem sukshtë me të parat? Qusë e i fort jeti. Ua midzë. Hajde mi. Midzë. Që në syta midzë. No, në është mani baba? Midzë. Qashtë. Familia, ha? Ja, ja, qashtë. Ua midzë, që në syta? Midzë, ju shje midzë. Halal, halal. Halal të kjofta midzë, katë me katë. Rahman, që umër e bure kërse ti? Ti fort je. Po la do me halal. Je netëm bash, qu? Halal të gjotë e mizë. Mizë. Mizë! O mizë! Qile zytë? Mizë a dana. O mizë!